E diela ka shtuar interesin për frekuentimin e plazhit në qytetin e Durrësit. Me gjithë vranësirat e theksuara gjatë ditës, temperaturat sot kanë qenë larta, gjë e cila ka favorizuar mundësit për të kaluar një ditë prandetit. Në lagjen me numër 1 të Durrësit, në zonën e njohur si Sfinksi, frekuentuesit e plazhit sot kanë qenë të shumtë. E njohur si një zonë që frekuentohet nga vetë qytetarët dursak, zona ka mbledhur sot pushues të shumtë. Duke shijuar rezit e diellit, qytetarët kanë kaluar orët e ditës në breg të detit, ndërkohë që për shkak të motit jo shumë favorit, ata që kanë zgjedhur të lahen në det ishin më të pakët. Të moshuar, prindër me fëmijë dhe të rinj në shoqërinë njëri tjetrit, qytetarët zgjodhën detin, ndërsa në pjesë të tjera të qytetit lëvizjet dukeshin të vakta. Me gjithë shifrat jo pozitive dhe të prekurve me COVID-19 në vend, ku u numëruan sot 74 raste të reja, dy prej të cilëve në Durrës, qytetarët duken pak të shqetësuar në respektimin e distancave. Ata kanë pushuar të qetë duke shijuar këtë diel pushimin.